Këta më përmendi mua bandita, këta tjerë janë kokë palara, janë Ja, ja, mor. Banditi s'është djalë i keq, mor, se e njoh personalisht. Po janë kokë palara, nuk i do as shtëpi vetë zio. Po nuk është djalë i keq, mor. Robt e shtëpisë edhe ai janë djalë bujar, rrim tavolinë, për shembull, kam lut poker me ta, shok të vet, janë njoh. Për shembull, kap, fito dorën, unë që aty e shopro, fito dorën, 200 euro, 1000 euro, 2000 euro, do me t'i kthy lekët e tua mrapsh. Aja se sa veti. Kategorinë time nuk mund të jenë zio. Nuk ka lidhje, dëgjoj. As unë ke kategoria jote. As ti ke kategoria ime, as unë ke kategoria atij, as ai ke kategoria. Ne kena rrugën tonë dhe jetën tonë dhe provojat tona gjithkush. Të shkruaj mesazh për mua. Të shkruaj mesazh për mua pastaj si. Si do ndihesh ti e vlla, të shkruaj mesazh ai pastaj si do ndihesh. Po s'ka bre, leje. Po, a di çka kanë bën? O zio, man, është gjashtë, është burr plak, të mirët ai me intriga të shkruaj mesazhe për mua zio. Ti do i kishe unë me qa di për ty, se këta mendojnë zio Alex Visha King of TikTok. With what I know about you, you would have gone full throttle. Do ja kishe bërë rrugëve, do kishe vënë gaz rrugëve me çdo gjë, ti kishe para ato mesazhe. With what I know about you. Now I'm catching these conversations in private and they're trying to set me up, zio. I can't have that. Ja, le, e i vula ti, qirop mund pi dhe i vula. Leje mo. Rop qirë. Por guq. A e bëj misho? Për të fortë këna ne kini TikTok kini. Ata bëj telefonat, e ti lëshojmë në terren ku të dush do njerëz, mos po do të me të fortë, bëjmë edhe të fortën. Po s'ke që do atje, o vlla, se për të për ne, ne kena që tani dal të heq hecin lagjen time po deshe. Po pikërisht tërë. Ajo është budallëk, se unë gjë pa. Për i kohë, kor kush ku të vije puna aty i kena dy dur për këtë kohë për ta mbrojt ta o vlla. Po zio, unë gjë e parë, të dal unë tani me live hapur, do më vinë dajt me armë. Gjë e parë do më vinë dajt me armë, se mendojnë kam diçka me vete. Jam djeg me pistoleta në Angli. Okej, priti sekond. A e ke WhatsAppin në anë tjetër? Jo, e kam te kjo këtu, po shkruhet po. Ja ku e ke, prit se të tregoj Alexi ty i gjë. Po mos ma lexo në live. O çuna, mos shkoni. Për hir të Zotit zio po e lexoja që parë të njëjtën gjë. Për hir të Zotit po e lexoja që parë po mendoja bravo. O Guq, jeta, o Guq, kena pas provoja një jetë edhe na, bro, edhe ty deshe s'deshe ti një. Unë që ato shok të tu, unë që ato shok të tu, edhe ca persona në shokëve tu që i kej, o Guq, krejt kena hatër mbetje. Me Albanians, me Albanians, zio. Hale pak, priti sekond. Shky është djalë. Ta me Albanians kam bërë vetë gabim. No, një sekond, një sekond, një sekond, kam vlla. Am fal. Para 10 minutave hiq është nga dora. Para 10 minutave ç'a të kam thënë babi? Trego drejt. Fal, si të kam bërë ty? A të kërkova falje para 10 minutave? Po. Të dua. Më fal prapë. Me fëmijën tan, zinë, me babën tan, derisa ti është të kalush. Ke hatër mbetje, ke hatër mbetje. Ditëlindjen e këtij, fash diçka. Ke hatër mbetje. Zio, kisha 3 cigare që më kishin ngele, e di që të kishte marrë Maui për duhanin e Shqipërisë. I di ligje thot zio. I di rregullat ligje. Te Albanians. Ai Gucci këto çuna. E di që kam prekur. Me ta në ditën e parë më ka thënë. Ato bisedat me Albanians duhet kisha ndejnë privat çka kam unë me shokët e mi, po nuk kanë. Bravo. Nuk kanë drejt qasen tjerë tek ato biseda. Jam shok, i dua akoma se çka kemi bërë ne në Londër, nuk ka bërë njeri deri në këto momente. Jemi me do. Për Albanians e kam, jam nxituar unë. Edhe jam nxituar, e pranoj vetë që jam nxituar, po u inatosa me shokun tim, mos të vi unë në Shqipëri, në Anglia, se unë dola ku fikshera si. Flasim realitetin. I dua vlla, kam gabuar, i dua. Unë e pranoj, ju dua, i dua. Kam gabuar, unë nxitova. Fiks. Për këta tjerë jo t'jap llafin, fjalën, nuk i shaj më. Nuk po, shaj më. Po, unë rri me ty, për shembull, për atë punë unë jam largu, kret, më kanë lanë, a di me ka rri, a di me ka rri, më. Po pse e kujtoni se e kam të letun me net me Luigin? A kujtoni se e kam të net, në qef me net me atë Luigin? Ose me atë Afrikanin si dal tu marrë me kam e dur edhe nuk shifet me syrë, s'kan faj njerë si strin live, hikin brapër, i ka dhamë si ka galër, shia motrën, e ka dhamin kaqë. Po pse herë të letë e kam, pse herë nuk kam qefun me net me juar? Po kam qef, po ju jeni tu më largu, o vlla, nuk, unë nuk e përballoj dot. Nuk e përballoj dot, o vlla. O vlla, jena fut, më ka ardhë vllai, prej Shqipërie, Çfarë telenovele jeni tu lujt? Du ta di fundin, mos ta pres fundin. E shifsha. E i thosh unë, O, ure zio. për kokë Kleo, se nuk di gjë. O, Nuk më zio. beso kush. O zio. Je kam Keli, Vantollja, se i njeh thuja në çunat e rrugës Shqipëri, Kel O, Halilin, i njeh zio. krejt. Qa telenovele? Më thot Kam Keli, ndarë, viqe kam- panoramën, se duke si më kanë shtëpi bari, edhe e shes panoramën atje. O zio. Kam ndarë bukë e cigare me Albanians unë, për aty e pranoj që kam gabuar. Kam ndarë bukë e cigare me çunat. po. Ke nda halle, ke Po nda jo, qef, ke nda Po, a di ksim, çfarë do me thënë ke nda 7 krejta. dyrë, se juve që bëni si gangstera interneti, a di çfarë do me thënë të heqi 7 dyrë brenda natës. Kam heq, kemi heq 7 dyrë brenda natës. E ke dëgjuar vetë rekordin që kemi mbajt në Londër. Kam bërë gabim që jam nxituar, kam ndarë Nuk bukë ka e fol cigare me keq Orseni, në qëni këture. Ne e kena diskutu punë lavatriqe në live shtu, kur je tu ma pru, kur s'je tu ma pru. Për punën e lavatriqes, familja eme s'ka qenë këtu para se marrë lavatriqe. I kam thonë, du lavatriqen për para se me marrë se mu prish, se e prisha unë. O zio, me Puna e lavatriqes. Te qa folet një llav, e fol diku se në tavolina, shok tjetër, o miq. E fol një më shumë, një më pak. Mrapan ta maje kush ta maje, kopilin ta maje kush te dera kush do. Unë e di se si është. Semi s'ka pas qa me fol. Sepse unë kam qenë vetëm kur kam kërku këtë, lavatriqen. Se unë e prisha. Po e po, Nuk mirë me Shani, me të s'keni fire. Keni ju maksimumi mundin me sha, bravo i qoftë. Por s'keni faj, keni mësu, nuk nuk ju zej faj, shani sa ton. Me vllajn, se neve sidomos jemi rrit rrugës edhe jemi bë vllezër nga situata. Rrihesh, pajtohesh, zihesh, pajtohesh. Nuk është ndonjë gjë. Po jo me, jo qështu se ke kena egzagjeru ne, o. Nuk do mire më me muhabetet e vjetra. Rrit ke zio. Po gush, po do t'i futesh, do plasësh si, ore, runi herë se ke për të plasë, si darro, unë kam qenë, unë kam vazhdu me kokra, o mik. Më kanë bë me kokra këto. ore. Për zotën unë jam me kokra. Kur Unë ma s'pira kokra, sa i mora dy kokra, ku ja ku i kam, që aty rëp. Bilet. Tu hy tu të pa, thash, hajde, hajde pak, hajde më laj. 4 muaj Ja ku i ke, o vlla, ja. Ja ku i ke. Sa i more. Po, Live-i ma ka po. Se Zio, përballoj as unë do. Kur nuk piva kokra 2 vjet e 4 muaj në biruc me gjysë orë 15 minuta ajër të pastër. Po e bën Allah, 6 vjet e 3 muaj kam bë burg, nuk kam pi herë kokër në burg. As për të malli jo, se kishem frikë se po më japin ne, gjë kështu. Edhe 6 vjet e 3 muaj pa ilaçe kam në talek. 28 ditëshën, duhet bëhet të 20 zio, dëgjova. Ma bë halal zio, më rënë shumë qafët zio. Po je Për djali mirë, zotin, po nuk pa. je djali keq. Zio, më rënë aq shumë qafët zio, nuk plasa zio, më, më rënë shumë qafët po. Po lebër se dikush edhe e bojmë edhe për audiencë, po shembull e ngrejmë pak e këna Nuk kam nete. pas nevojë për audiencë, jam njohur rrugëve zio. Jam Jo njohur me tjerë, jo, jo Unë tjerë. fund ditës nuk kam pse të flas shqip fare, unë vetëm rri. Jena krejt një lloj më burr se dikush është ti për shembull je më i gjatë se unë, je më i shnosh se unë. Unë jam më i dobët se ti edhe pak më i End of the day, I shkurtë can se ti. just keep, keep talking English. I'm gonna have 500 people, 1000 people. I can just chill and talk to English audiences. Unë kam marrë malli për vendin tim, më vëlla. A e kena pa nga i herë vetën, që na vjet turp prej vetvetes o guq, unë për vetën vjet turp prej vetës time, futem në TikTok, e shoh unë, Gucci është më i miri, Gucci është më i miri, 5 minuta mrapa, Gucci është pis, Gucci është pis. Për shembull, për kap Gucci. Po zio, është faj, është faj im që nuk i nxjerr nga live. Aty është faj im që nuk b- gjej 2-3 moderator e nuk i nxjerr nga live e ju jap shanse të ngrihen lloj-lloj barbona që rrin cepave rrugëve e pin drogosen e që presin nga mami e babi akoma për lek. Aty kam faj vetë zio, që nuk i nxjerr. Dhe me çuna të zio për zotin, zio më dëgjoj vllajin se më është bërë ky live i harroj që po flas para stadiumit. Me çunat kam qenë biruca. Juva që kalova burgun e vjetër e ke parë foton time në biruc. Nuk e dija që ishin sha me Klevion ashtu. Po. Ta thot vllai me zemër, ta dija unë mendon se do ishte qas ai. Vlla. Kam heq 7 dyer brenda natës. Jo, jo hajdut shtëpiash, nuk jemi hajdut shtëpia bari. Kemi heq 7 dyer brenda natës zio, unë me çunat. Aq aktiv kemi qenë në Londër. Sidomos unë me zeron. Stafullah, Zoti më fal se po përmend emra. Zoti më fal, po kishte më njëri, nga 10 nga 20 raca të huaja na dilnim para, ja ulnim kokën më të mirit në burg. Më të mirit, nga 2-3 metra të ishin. Unë me zero në zio, ziheshim në dhomë, nuk flisnim me njëri tjetrin, dilim në arosje 50 veta, nuk ja linim kurrizin njëri tjetrit. Fik në fik, vëlla. Ti e di si janë këta racat pjesa të egra janë Po e di o vllai, po si të rish për shembull 24 orë mren be Po sun janë po po 23 orë me i dhom. Po rop me një Do të tregoj një Ka me të thonë, mor burr, ka me të prua. Do i tregoj një video. Me të pru dhe të Ore videot e tua tregoja ose si thu ka i herë cigarja cigarja ti ne e kena çu vetën aty. Tregoje çik. Dhoma ju është shit, dhoma dhoma jote dhe e zero është shit 7000 pound o burr. Ku? Në burg. Kush e mori atë dhomë me zor? Por vlla, po pse pse vjet nxjerr veç ne për shembull negativitetin nga inati? Se plas moment. Pse pa e plas o burr? Po zio më, më, më pickuan vende që nuk po duroja dot më zio. Shikoj. Ah, po o zemra vlla. Shikoj pak, është vetëm shikoj çështjet, shikoj. Vetëm shikoj pak ça ndodhte. Mund të vazhdojmë dosje, mund t'ju tregoj burgje mbi burgje vlla. Unë me Ore, a e din se nuk, a e din, a e din se ty nuk të kanë prek ato, kam fol dy orë me njonin unë, kur ishte... Po zio, a e di ça do me thënë i mbani më rjesht, unë me ziron i mbani më rjesht nëpër burgje vlla. Edhe nuk flisni me njëri tjetrin, se ai ishte nga Hasi unë e nuk e kuptoja vlla, unë 3 vjet në Shqipëri nuk kuptoja shqip. Ziheshim aq shumë në dhomë, sa dilnim në arosje i mbanim rjesht burgje. Edhe unë sot tan ditën me Dorin, u Njeri nuk ma tregon dot frikën. Jo mërzitën. Fiks. Po ti je nga krau, jo me heq bit, ti je nga krau tjetër. E di unë se nga krau, cili krau je. Atë. Toli, toli, po të më puna me Dorën të ton ditën, se të të në të një të ishin një Gucci. Përshëndet Dori o Gucci. Dor, faleminderit shumë vëlla. Ky më tha marrë urgjent. Faleminderit që ma bëre atë që të pyeta Dor. Shumë faleminderit Dori. Inshallah në një pije nga unë të paça. Dori, një pije nga unë inshallah të paça vëlla. Rujt zoti, veç Faleminderit. me të shamë, se më të vogja unë, është. Ju pash zio, jap fjalën zio nuk shaj. Me veti, ju, vish në ne jashtë. Kam faj, ja fashe zio, s'kam faj, veç që nuk i nxjerr nga live. Amili, o Mel ma kanë çelë TikTokun, o Mel. Unë vllajin tënd ta njoh, njerëz të tu ti njoh, ti e di se i njoh. Se unë nuk kam fol kurrë se shtohet audienca më. Për zotin, ti je djalë i mirë më. Me rob shtëpie ti je djalë i mirë. O zio, të lutem, aman, mos i përmend. Po s'ja vlen, bo zio, me kërkan më. Mos i përmend, zio, janë kokë palar, kam faj, veç i pranova. Jo, po jo, o Guc, o Guc. Ngjoje shokin, më. Hiqni më këto të novela. Po, vllanë e ti po se ta. qeshin njerëz me ne, o Guc, po qeshin njerëz me në kokat tona, bu. Po e po këta po provoj ti them. Morim çato njerëz, të morim çato njerëz, o Guc, të morim çato njerëz që na takojnë që na japin Po, respekt. zio, këtë po i them 20 vet na rri e live, 20 vet rrim me to. Po ato amon që ato, po jo të prallen mileti me ne, bro vlla. Pasha zot. Gjë e shok. Po me, love you, o me. Mos, Jo, për, për frikë ja kemi qirot rrugjeve, burgjeve, nuk është, nuk pranoj për frikun, si. Po ç'lidhje ka frika aktor me të shok dhe të jem tas krejt bashk. pranoj dot njeri të më thuaj, jo, po Zio, nuk pranoj dot njeri të më thuaj mua ke frikë. Nuk po pse vra frikë? Ku a frika? Pse? Për atë tjetrin e Zio nuk e di fare, kam faj vetë se më vite gjynah shkoja me 100 veta, 200 veta. O Zio, më vjen gjynah për vllan e tij, imagjinoje unë me vllan e tij ça s'kemi bërë rrugëve. Pikërisht a takon të folish keq, lere të folë, është më i vogël, okej Mili, le të folë. Jam, ata të mëdhenj, janë bërë taksit gati, më kanë ardhur taksit, më kupto pak Zio, më kanë ardhur taksit gati. Ma vallallë me. Qysh mund t'ja bëj unë atij barboni që rri rrugëve pa lar kokën, tiki t'ja bëj unë të mërzis vllanë e tij që është në situatë 30 vjet burg. Po e mua ti. Po ku ti shoh faj, deri dje, vëllazën. Sot tu gatru me vllajin e vogël. Sepse rash në burga. Unë e shikoj veten se kam qenë vetë në ato situate ato çështje. Qysh mund t'ja bëj unë atë atij? Po ai nuk dëgjon se është Po leje hapja krahin o bu. Po e kam faj vetë që i pranova live. Aty kam bërë gabimin më të madh që i kam pranuar live. Talia aty me 100 veta. Me 100 veta live Talia. Te flasin, po imagjinoje, unë po them tërë këto, këta flasin me Samin për të më kapur mua fsheras në privat. E pin kafe e flasin fsheras për të më kapur mua me Samin. Pastaj ça i bëri Sami, shiko sa bukur e injorosi dhe Sami. Jo. No, no, të kam vlla, o, o, guq, guq, hajde, jo, guq, të kam vlla, po s'ja vlen. Se të tani bëm bashkëpunëtor direkt, e në unë, këtu, me Shamilin. Kam vlla. Po Zio, ne bëjmë edhe pa të keqen e i sen. Rob të shpis, ke fol për Fationin shumë herë. Unë s'ta kam zanë, se s'i kam zanë emrat kur. Me Steofin. Po nuk janë, po, nuk janë krejt qato llafe që thu ti. Po me Steofin unë i ato sa Zio, man. Nuk durova dot më. Nuk janë krejt qato llafe për ta. Me që hajtë po e bëjmë këtë bisedë. Është djalë, është djalë, është djalë. O Zio, a e di ku ngeli hatri me Steofin? Më ka marrë babën në aeroport, në gjo më kuq. Po e tregoj respektin e njerëzve. A ka marrë babën në aeroport dhe më ka thonë direkt, a babi Aleksit je, po hajde me mu prej Anglie, në Tiron, me muhabet. Unë unë e vlerësoj shumë qëtarë, me, me më nalu babën në situatën, të kam bo follow, po jena krejt veç e veç o mil, se është account i ri, se mu më mshelin Zio. Po, Ja, do qo, do qo, një sekond, kam vlla, se janë shumë njerëz. Vllai po. Vllai vllain e fal, që ju kërkoj falje, po. Unë me Steofin u inatosa. U inatosa se kur dola nga burgu unë, Steofi nuk kishte drejt mi te mua urdhër. E aty u inatosa. Edhe urdhrin pa vetëdije bre vlla. Po e di po unë. Se je vlla jem edhe të mo guq mos e bësh to se o guq ta bëjmë shta. Po dëgjoj. Mbase unë unë qyj si vlla. U inatosa Zio. U bëra kam 6 vjet më i madh, e marr në telefon edhe U inatosa Zio nuk kishte drejt Steofi të provonte të jipte mua urdhër. Atje brenda sidomos o Zio isha. Pare more e bëjmë pa hiri, e bëjmë pa vetëdije. O Zio unë kur dola nga ai vend isha më i egër se kam qenë në jetën time o Zio man. Po vllai vllai fale e kërkoj falje. Fund ditës vllai vllai fale. Gabova u nxitova. Dola publik ishte nxitimi im e gabimi im. Ore me fal, falin kretër, po. Se s'kena ka me ike, pa fal, se kena hongër, kena pi, kena nejt, por... Mos vazhdojmë, prap, shkjo problem. Po Zio, u nxitova, kaq ishte, kaq keq. U nxitova, kaq është. Është kaq. Je gjitha i djalë, për zonë. Mua e. Imagjino e donin më rrifte gangu mua. Mua s'më mbanin dot 7 polica në dhomë. I mbaja gjysë ore polica. Sidomos e di sa më ka prekur gangu e doja më shumë. Po qarë se edhe ai duhet ta kuptoni se more Klevioli është shpirt njeri mbrave zoti. Po Sami, unë e shikoja Samin në sy. Ne foto, ne jam live den, kjo në live vet. Ti vetëm mu fut në live tan. Po Zio, ka prano se po më shani. Duhet t'ju kishte shkruajt në privat. Duhet t'ju kishte shkruajt privat. Për zotën, unë t'jem si ti. Milin e ke si vlla të vogël, po sa. Ore me Milin o zio, me Milin unë po provoja me Milin o vlla. Atë natë ishin 100.000 veta zio. Kur pash o Mili ja, ja përmenda diçka që ta kuptonte Mili jam i brendshëm. Po provoja të më injorosi, o Mili jam i brendshëm, provova t'i thoja diçka që doli aq keq. I'm not like that zio man. That's my fucking brother bro. Ai e din krejt Londrës se keni shku ti me saba, me, me skillën. Krejt Londra. Ata po bënin kurfe për mua, they was trying to set me up zio. Po jo më po e din krejt Londra se si keni shku me vllajën e Milit. Well, everyone knows because it's embarrassing, but ata po provonin, they was trying to set Ti këtu për shembull dali me e mys na na tu tu zanë me njëri tjetrin. Një gjë po them, kur dinim në aksione zio, ishte e garantuar ajo natë, garantuar kur dinim në aksion. Jo më e rrugëve, po e burgjeve kur dinim në aksion. Aq lidhje të forta që kam brenda në sistemin e burgjeve të Anglisë, e din shumë mirë çuna. Zio, vllai, vllai, fal. Pa ti bëj juve që ju vash fjalën zio si s'do shaj, po ta kisha treguar unë mirë ty një koment. Po pse me sha bre kush po nuk të shkon bre vlla jam. Milin e kam bë follow o çuna, ngjoni këto, o kush. Milin ma janë krar. Mili, më ka pëlqy i gja. Pyete një çik, pyete pak. Gja, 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 jo do të them një gjë. Kur e kam pas pa do meme në fillim, Mili nuk shlote kur, ha? Ma i vogël, folim realitetin, shifni do I rrite live me 100 veta o zio. Me 100 veta, 100 veta, 200 veta, 200 veta, zio. 200 veta filloi. Mili nuk të lëshota, ha? Po i thot njani, kush është Gucci? Kush është Gucci? E, Se ju e dini anglishtën kështu me th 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 se unë s'unë e flas, rob. Po ti is my brother, bro. Është vlla im, vlla, edhe ti nëse ke pas dal pak prej situate, ai thotë prapa vlla im. Të mbrota, ha? Edhe mbrëmja thash edhe kur po bënim planifikim me me Samin. Po bënim planifikim they was trying to set me up with Sami last night and I said the same thing. Oh Mili stop being stupid. Është turp. Flasim realitet. Skilla këto muhabete tani është turp. Po mos flasim për Mili, dëgjoj pak, mos flasim për Mil atë zio. Mili është shumë i vogël. Mili Ore, është ma- shumë i vogël. Më i inshallah, vogël se si është, po nuk janë më si përpara se O, kam zio, një është shumë i vogël Mili. Am gjo, më mirë mos am gjo, flasim. gjo, gjo, okej. Gjo, o guq. Kam një rob temin, po ai ka shku një 53-4 vjeç. Milin Mund t'jetë- inshallah Zoti e ruajt. Para një dy vjetëve takoj unë këtë robin tim e më thot mu, u leci, e do më kap mu për faqe kështu. Rri e shoh unë, pa i më kish pa më kolsh mu 3 vjeç, të më thonë leci, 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 po lec. Më thirshin familjart, nuk jena mo të vegjël, o, s'kena ku bona ma të mëdhej mo, o zemër. Po, shumë Ti e mirë, njeh po, për shembull ndonjëherë edhe të ka nuk hi mund imagjinat ta tate, ta fshatën e se është madhe, mili i ashtu. vogël, po nuk ka mu mili i vogël, o vlla, mili a familjar. O, zio, Arri. Të kuptoj shumë Por o mirë. po leci, Inshallah, leci, ndihmon Zoti. u leci. Me që po Po ka dëgjon. për faqe, ai e shafon, kështu qa ti thëmë. No way, si thot Gucci, no way. Not man. Listen, Ta I që just, vetë, o jam burrë, e, budalla. I just hope he changes his ways, fam. That's all I'm saying, Zio, because sometimes you can't take a big bite. Nuk mund të marrësh një kafshat aq të madhe sa po provon Mili. Mili, inshallah, Zoti të ruajt, unë jam larguar. Unë ditës unë me ty shahem, pajtohem, whatever. Kam faj vetë që të bash rëndësi. U lec, u lec. Kam shumë faj vetë që të bash rëndësi, Mili. Po jo më Gucci, se ke shumë gabim. Ti je më e madh, për shembull, ti duhet t'i hapish krah. Jo të vazhdosh kështu ti. A kupton? Ha? Uli nervat ka i herë, o Gucci. Po zio, man, a nuk po më kupton qa po të tham, vlla. Unë të kuptoj, bre vlla jam, po ulu. Milin unë e kam shokun, e kam vllajin e shokut ngusht. E di mirë. A mujtë të më thonë, tregoju këtynëve. Unë Milin e kam vllajin e shokut ngusht. A nuk kuptoni Dhe, ju ku jemi? O, unë jam t'ju kuptu ku kini ardhë, jo ku jeni ka unë. Unë jam t'ju pa ku kini ardhë. Edhe mu më vje keq, se Zio, ju më ka sharë ju nga jeni mirë. baba e zio. Pa është leja, që nuk e leja sa të pranojnë sha vetën e dot. vet. Ku sha sha vetën e vet, o mik. Po zio, po zije me njerëz të mi. O mik, kush sha sha vetën e vetër, nuk më sha as mua as ty, o mik. Për me sha, ku është Putini t'ja, t'ja luj telat. Shte kape me Putinin unë, shtitje kam unë me këtorë. E kupton, jo vlla. Po zio, më dëgjo pak zio, po zihem me njerëz të mi që s'duan t'ja falin. Unë nuk dua të lëndoj shokun tim në burg. Taksit janë gati zio. Mili duhet zgjohet, Mili zgjohu, hap sytë. Por unë e respektoj atë vllain se e kam vlla atë tjetrin. Bëhet ajo gjë. O Kenaz, ta zemrën e kam i shok ngushtë, qy fëmirie, ky më ka falë një mijë herë me gabimet që kam bo. A më gjonë o kuq. I kam bërtit në herë u gatrosh, kur ishna nëpër Europë, nëpër burgje me thonë se kam not, nga gjaknxehtësia, Ke, ky veç qeshte e ikte, do të hansha tre nervet, po, sot mbase s'do isha shok, nga gjaknxehtësia eme. A kupton o vlla jem. Kurse ky sa herë më ka hap krahun. Po si të futi mër Mil se unë të kam bo follow se më mësive jetën, bo follow, a di me bo follow. Hey Mili, follow back Mili, ke his new account my brother. Qa të bëjt zije se më plase. Fut, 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 s'kam si të fus me plas, se jena tu dy. Unë kam hap live-in tim, ky ka hap live-in e vet. Nuk futesh dot. Për zotën. Po zio, vari karën atij që shan do famë, vlla, lutem. Ta? Vari karën atij që shan, vlla, do famë, lutem. O hiqi ka, jo, nuk është tu sha, po sha Allahun. Nuk është tu sha. Are pajtona këtë, i shimjanin më shane mo, po amo dalim bëjmë bej, kush a katolik, preke Biblën, kush a musliman, preke Kuranin e mos shana këtë, pajtona këtë, po i shimjanin prej fillimi, e ne të vazhdojmë, po kush shan, t'ja këpusim një, o vlla, nuk kam rrugë tjetër, o vlla, për zotin. Dal në ato, mrapa në kush shaje, gjykoje publiku vej. Ose, mos e gjykov publiku, do të bëhem më ma keq se këto, sa të hyjnë veç publikun kur të kapem me publikun. Mos të kapem mo me lojtarin, as me ata që drejtoj live-in, se s'ka mundësi o vlla. Po bëna si shenjtër, jena bo si shenjtë o vlla. O vlla, s'pa e kuptoj unë. Rri shof Kleviolin, thoma mos ashtu ma bo ky. Rri shof atë tjetrin, a mos atu ma boj. Rri shof Gucin, a mos atu ma bo ky. Po në realitet, asnjani s'jena t'i dhënë drejtim, o vlla, nas po kupton as si jena tu bo vetë, o vlla, e kupton. Sa ta shohim audiencën tu na ra, e kapim Gucin përpara. Sa të shohim atë tjetrin, kapim atë tjetrin përpara. O zio, jepi gaz, mos mendo asgjë e di vet, jepi gaz. Mund ta Gjë më thash të diçka në mirë. Dubai zio, nuk i harro, mos vetëm mos mi harro ç'a të thash në Dubai. Në natën e Ja, luftimit, armë ke thonë, më ke në krah për gjithë çka vlla. e i mbaj ato premtime se Vetëm, po. nuk e dija kush ishe zio. Nuk e kam ditë kush ishe, për zotin, se unë jam vetëm 3 vjet kam jetuar në Shqipëri, Anglia tërë jetën burgjeve, që fëmijë deri tani. E, ta mbaj atë.